Hakil, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Si do t'jetë koha gjatë kësaj jave? Pritet që kushtet e qëndrueshme atmosferike të jenë bizotëruese në territorin shqiptar, të paktën deri në ditën e mërkurë kthjellime do të jenë bizotëruese në zona të bregdetare dhe të urta. Shumë pak do të shfaqen vranësirat në zonat malore. Pas ditës së mërkurë pritet që të kemi rishfaqje të vranësirave në zonat malore do të jenë më të dukshme, duke krijuar kështu edhe mundësi për ndonjë rreshtje afat shkurtë dhe të papërfitshme shiu, por që kryesisht kjo javë do të jetë në bizotërimin e motit të mirë. Si do të jenë temperaturat? Për sa i përket vlerave termike kemi një rritje me 2-3 gradë deri ditën e nesër, duke bërë që maksimumet të luhatë në 33-34 gradë Celsius këto në zonat e urta dhe bregdetare, ndërsa vlerat minimale deri në 11 apo 12 gradë Celsius në zonat malore. Pritet një rënje e lehtë dhe graduale e vlerave termike deri në fundjavë, duke bërë që ato të zbresin edhe në vlerat 28 gradë Celsius gjatë fundjavës. Po të jetë një rënje e lehtë, duke bërë që të rikthehemi sërish në temperatura tipike të stinës së vjeshtës. Si do të jetë moti në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut? Kosova dhe Maqedonia e Veriut do të jetë në mbizotërimin e kthjellimeve gjatë pjesës së parë të javës, ndërsa duke filluar nga e mërkura dhe në vijim, vranësirat e shpeshta herë pas herë do të krijojnë mundësi për ndonjë rreshtje të izoluar, por që do të jetë në sasi shumë të paktë dhe nuk se do të sjellë problematikë. Për sa i përket vlerave termike, rriten deri ditën e nesërme, duke bërë që maksimumet të shkojnë edhe në 30 gradë Celsius në këto dy shtete. Më pas kemi dhe në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut një rënje të vlerave termike, duke bërë që ato të zbresin vlerat maksimale të zbresin edhe në 25 apo 26 gradë Celsius.